Mirëmbrëma të nderuar shikues, jemi bashkë me kolegun Edvin Paruca në edicionin qendror informativ në News 24. Jemi me Nisida Tufën në këtë edicion, kundër të tjera do të ndjekim. News 24 mëson prapa skenat e marrëveshjes PS-PD në takimin e 12 të Komitetit të Stabilizimit të Asociimit, si u rrëzuan propozimet e opozitës për Tahirin dhe lirinë e medias. Palët në një zë ju kërkuan përfaqësuesve të Bashkimit Evropian datën e çeljes së negociatave për anëtarësim. Ndërkaq Bashkimi Evropian pret rezultate të matshme nga Shqipëria në të gjitha fushat. Kryetaria e delegacionit të BE-s Monika Makovej kërkoi që klasa politike shqiptare të luftojë korrupsionin, ndërsa eurodeputeti Kukan tha se Shqipëria duhet të bëjë sa më shumë miq që të nisë negociatat me Bashkimin Evropian. Dy gratë e Partisë Demokratike që kishin radhën në listën e kandidatëve për të marrë mandatin e Eduard Talimit kanë dhënë dorëheqjen duke i hapur rrugën e parlamentit Astrid Veliajt. Ky i fundit tha për News 24 se nuk kanë ndikuar në vendimin e tyre as ai as kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Qeveria nuk të riqet nga projekti për teatrin e ri kombëtar. Kryeministri Rama thot se debati që po zhvillohet është i vjetër e i lodhshëm, duke shtuar se qeveria e tij ka bërë për artin dhe sportin më shumë se gjithë qeveritë në 25 vite. News 24 filmon brenda turbinës. Mediat greke shkruajnë se Greqia është dorëzuar në shumë çështje të rëndësishme në marrëveshjen me Shqipërinë, flitet për abrogimin e ligjit të luftës, tekstet shkollore, njohjen e patentave, ndërsa ende i paqartë mbetet përcaktimi i zonave ku Greqia ka filluar kërkimin për hidrokarbura. Lideri i Koreas Veriut falenderoi Korenë e Jugut për mënyrën se si u prit delegacioni vendit të tij i udhëhequr nga e motra. Pjesëmarrja e Koreas së Veriut në lojrat olimpike është parë si një ngrohje e marrëdhënieve midis dy vendeve. Për shkak të rrezikut në rritje nga Kina dhe Rusia, Pentagoni ka kërkuar Kongresit që për vitin 2019 të miratojë një buxhet prej 686 miliard dollarësh, një nga më të mëdhenjt në historinë e Amerikës. U njohët me disa prej zhvillimeve kryesore, flasim tani qërsisht. News 24 mëson prapa skenat e marrëveshjes PS-PD në takimin e 12 të Komitetit të Stabilizim Asociimit, si u rrëzuan propozimet e opozitës për Tahirin dhe lirinë e medias. Palët në një zë ju kërkuan përfaqësuesve të Bashkimit Evropian datën e çeljes së negociatave për anëtarësim. Pas 2 vitesh mungesë të një dakordësie, PS-PD gjetën sot gjuhën e përbashkët për të miratuar një deklaratë me rekomandime në mbyllje të mbledhjes ditore të Komitetit Ndërparlamentar të Stabilizim Asociimit BE Shqipëri. In history after a long time, we succeeded to adopt in full unanimity recommendations. Pas një kohe të gjatë gjetëm një dakordësi. Jam e lumtur që shoh këtë zhvillim, sepse kjo tregon që qeveria dhe opozita vunë interesin e vendit të parin. Ata mund të luftojnë në një moment tjetër, po jo tani që janë pranë negociatave. Të gjithë u bën bashk, eurodeputet dhe deputet shqiptar, por t'i kërkuar vendeve anëtare përmes Këshillit dhe Komisionit në radhë parë që të rekomandoj hapjen e negociatave me Shqipërinë për caktimin e një date për fillimin e negociatave. Janë projekt rekomandime që kërkojnë që politikanët e lartë, përfshi dhe ish-ministrat e brendshëm dhe deputetët aktual, të mos kenë trajtim mbrojtje. Është një dokument i mirë me cilët gjithë jemi të kënaqur, më vjen mirë që këto shqetësime tona, ndryshe nga ç'ndodh në seancë plenare, morën votat e mazhorancës dhe morën votat e gjithë eurodeputetëve të pranishëm. Por si u arrit në këtë dakordësi? News 24 zbardh prapa skenat që çuan në një mendje të majtët e të djathtët, duke vënë në krye interesin e Shqipërisë për integrimin. Burime nga kuvendi i than News 24 se pas diskutimeve të hapura për median, ku antarët e këtij komiteti këmbyen replika dhe akuza që nga vjedhja e votës e deri tek droga, u kërkua një pushim. Me daljen e mediave jashtë për 1 orë e 45 minuta në një nga zyrat e kuvendit, u mblodhën pa zhurmë kryetaria e delegacionit të Komisionit Parlamentar të Stabilizim Asociimit BE Shqipëri Monika Makovej, eurodeputetët Eduard Kukan dhe Vladimir Uruçev, ekspertët europian, së bashku me kryesuesin e delegacionit shqiptar Taulan Balla dhe kryesuesin e deputetëve opozitar në komitet Gens Polo. Me bërjen e qartë në këtë takim të ides nga zyrtarët europian se Komisioni Europian do të jap dakordsinë dhe negociata do të çelen, asnjë nga palët me sa duket nuk dëshiroi të bëjë rolin e penguesit.
Pavarësisht kësaj, në takimin që u mbajt larg syrit të medias, saktësojnë të njëjtat burime, thuhet se janë diskutuar amendamentet që më pas morën miratim, ndër të tjera PD nguli këmbë tek rekomandimi për ndalimin e përdorimit të gjuhës së urrëties dhe sulmeve politike ndaj gazetarëve, propozim që nuk u mirëprit në takim dhe që u pasqyrua më pas edhe në votimin pa media, ku PS dhe europianët, kryesisht ata të spektrit të së djathtës europiane, ishin bashkë në një mendje. Një tjetër pikë e diskutimeve mësohet të ketë qenë ajo për nenin që përfshinte emrin e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Mësohet se Balla nuk e ka pranuar shablon, duke e kërkuar modifikime për rekomandimin, që ndryshoi me idenë se përpara ligjit janë të gjithë të barabartë. News24 mësoi gjithashtu se Makovej ka qenë të jetë ashpër dhe drejt për drejt me të dyja palët, kur u ka kërkuar bashkëpunim dhe lërjen mënjan të kundërshtive për hir të integrimit. Më herët në punimet e paradites, kryetaria e delegacionit Bashkimit Evropian Monika Makovej kërkoi që klasa politike të bëhet bashkë e të luftojë korrupsionin. Eurodeputeti Kukan tha se Shqipëria duhet të kujdeset për marrëdhëniet me çdo shtet antar, votat të cilit ka peshë në të ardhmen e saj. Në qoftë se opozitët dhe majoranca duhet që të shërbejnë vendit, atëherë është e rëndësishme për to që të kuptojnë se korrupsioni çon në varfëri. Dhe jo vetëm kaq, por humb edhe besimin e njerëzve tek institucionet. I bën njerëzit që të mos e pëlqejnë fare klasën politike, sepse klasa politike nuk e lufton korrupsionin. Bashkimi Evropian pret nga Shqipëria përpjekje të intensifikuar dhe rezultate të matshme, zakonisht flitet për shifra. Në qoftë se ne brenda Bashkimit Evropian kemi disa vende me nivel të lartë korrupsione, atëherë pse na duhet që të marrim edhe një tjetër vend me nivel të lartë korrupsione? Për shembull, nëse kemi dy probleme brenda shtëpisë, pse na duhet një problem një tretë i madh brenda shtëpisë? Do të thonë ky nuk është argument i mirë, nuk është argument i mirë që thuash se nuk jemi vetëm ne që kemi korrupsion, por janë edhe vendet e tjera që kanë korrupsion. Nuk ju vjen fare në ndihmë dhe unë do ju rekomandoja, do ju këshilloja të mos e përdorni këtë si argument. Fillimisht na duhet të bindim Këshillin, sepse është Këshilli ai që vendos, ai që merr vendimin dhe nuk kam dyshim që komisioni do të propozojë hapjen e negociatave. Nuk kam dyshime që parlamenti do ta aprovojë këtë gjë, por Këshilli merr vendimin. Dhe siç është thënë, pra çdo shtet antar mund ta prish pra këtë vendimarrje, mjafton një vend që ta hedh poshtë këtë gjë. Ndaj duhet jeni të vetëdijshëm për këtë gjë. Pra që të keni marrëdhënie të mira bilaterale me të gjitha vendet anëtare të BE-s është shumë e rëndësishme. Në këtë kuptim dua të kujtoj që grupi i miqve të Shqipërisë që ekziston, sepse ju duhen miq, kushdo ka nevojë për miq, dhe këta miq do vendosin për të ardhmen tuaj. Kushti i suksesit të kësaj reforme është konsensusi gjenuin i palëve për të përmirësuar procesin zgjedhor. Si reforma zgjedhore nuk duhet kurrësesi të ngjajë reformës territoriale të njanshme, e cila u përdor për gerrymandering dhe për të fituar zgjedhjet majorancës socialiste, sot me pasoja të cilat po bëhen gjithmonë më të rënda në raport me mosqeverisjen në pushtetin vendor. Dhe dyta, mos të ngjajë kurrësesi reformës drejtësie, e cila edhe pse u dha një konsensus për ndryshimin e kushtetutës, u rrëmbye konsensusi për sa i përket zbatimit me ligjet në shumicë të tyre. Ish kryeprokurori deklaroi tërheqjen nga sistemi i drejtësisë dhe kërkoi ndërprerje të vettingut, por vullneti i tij nuk mjafton për këtë. Nëse do të ketë ose jo ndërprerje të vettingut për Adriatik Llallën, e vendos Komisioni Pavarur i Kualifikimit, ndërsa ligji parashikon ndërprerjen e procesit kur subjekti është në detyrë. Po a mund konsiderohet Adriatik Llalla zyrtar në detyrë? Do të ndjekim kronikën. Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ende nuk ka bërë publik vendimin për ndërprerjen ose jo të procesit të rivlerësimit për ish kryeprokurorin e përgjithshëm Adriatik Llalla, i cili vendosi të largohet përfundimisht nga radhët e sistemit të drejtësisë. Ky vendim pritet me mjaft interes pasi ish drejtuesi i organit qendror të akuzës nuk priti verdiktin e organeve kompetente për të mësuar për fatin e tij, por po tenton të shmanget procesit të vettingut, duke shfrytëzuar çdo hapësirë ligjore. 4 ditë më parë ai njoftoi presidentin e Republikës Ilir Meta dhe institucionet e vettingut se ishte dorë nga e drejta për të emëruar gjykatës në apel, sikurse parashikohet nga ligji.
çka me shumë gjase shpëton atë nga filtrat e kontrollit që ka nisur më herët ndaj tij. Juristët janë të mendimit se largimi nga sistemi e shpëton Adriatik Llallën nga procesi i vettingut, megjithatë gjithçka do të qartësohet kur Komisioni i Pavarur i Kualifikimit të shpallë verdiktin final për të. Ligji parashikon që subjekti i rivlerësimit ka të drejtë të japë dorëheqje nga detyra jo më vonë se 3 muaj nga hyrja në fuqi e këtij ligji. Pas dorëheqjes, procesi i rivlerësimit ndërpritet. Në rastin konkret, Adriatik Llalla nuk e dha dorëheqjen brenda këtij afati, por 2 muaj pas largimit nga detyra e kryeprokurorit, ai vendosi të dalë përfundimisht nga sistemi i drejtësisë, me gjas duke shpresuar t'i shpëtonte procesit të vettingut. Për këtë ish kryeprokurori ju referua vendimit numër 78 të gjykatës kushtetuese, e cila bëri interpretim të shprehjes jo më vonë se 3 muaj nga hyrja në fuqi e këtij ligji, që shoqatat e gjyqtarëve kërkonin të shpallej antikushtetuese. Në fakt, gjykata nuk e shfuqizoi këtë nen, por në interpretim shprehet si më poshtë, përsa kohë që subjekti i rivlerësimit është në detyrë dhe procesi i rivlerësimit nuk ka përfunduar ende, ai ka të drejtën të japë dorëheqjen, dhe në këtë rast, procesi i rivlerësimit ndërpritet. Në rastin konkret, pika që mund të ngrej polemika lidhet me faktin se ligji parashikon ndërprerjen e procesit të rivlerësimit, kur subjekti është në detyrë. Por a mund të konsiderohet Adriatik Llalla zyrtar në detyrë kur ai kishte të drejtën vetëm për të kërkuar emërimin si gjykatës në apel? Mes paqartësive që pret gjyqtarët e prokurorët e dorëhequr për nënshtrimin ose jo të vettingut pas daljes nga sistemi, opozita kërkon ribërjen e ligjit të vettingut. Për këtë do të kërkohet mendimi i organeve të vettingut dhe i operacionit ndërkombëtar të monitorimit. Komisioni i Pavarur i Kualifikimit vendosi të ndërpres Besniki Merajt vettingun pas dorëheqjes, por a mund të kthehet ky vendim në një precedent për të dorëhequrit nga sot në vijim? Një kundërpropozim vjen nga drejtuesi i Këshillit të Legjislacionit Enkelej Dalibeaj. Unë e shoh me shumë vend që ne t'ia kërkojmë Komisionit të Kualifikimit dhe Kolegjit të Apelimit, edhe Komisioneve Publik në këtë rast, po ndoshta edhe ONMS, që nëse kanë nevojë, dëshirë, mbi të gjitha, që të përfitojmë nga ky rast i mirë, t'ja çojmë. Kush i dorëheqjen amnistohet, mirë do të ishte të mos amnistohej, por t'i nënshtrohej deri në fund për punën që ka bërë. Në përfundim të leximit të materialeve nga ekspertët ligjor, Ali Beaj pasi mori dakurtësinë me votë antarëve të Këshillit për propozimet e deputetëve të mazhorancës, me pëlqimin e vetë ekspertëve la afatin kohor 10 ditor për përpunimin e materialit të përbashkët. Përpos kësaj, kryediplomati amerikan, investuesi kryesor i reformës të drejtësisë në Shqipëri, deklaroi një ditë më parë, pyetur nga News24, se nuk do të mjaftohet vetëm me largimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, ata mund të shpëtojnë vettingut, por jo ndjekjes penale për abuzimet e tyre, u shpreh ai. Kryeprokuroria Marku ndalë në Korçë për analizën e punës së prokurorisë, teksa mbështeti bashkëpunimin e prokurorisë me policinë gjyqësore. Marku apeloi hetim më të thelluar në luftën kundër drogës. Kryeprokurori Arta Marku nxiti aplikimin e marrëveshjes dhe urdhrit penal me qëllim që prokurorët të jenë më të angazhuar dhe fokusuar tek hetimi i veprave penale me rrezikshmëri të theksuar dhe sensitive. Këto deklarata ajo i bëri gjatë analizës së punës së prokurorisë së Korçës, ku gjithashtu mbështeti prokurorët në hetimet për korrupsionin dhe bashkëpunimin e tyre me policinë gjyqësore, shërbimin informativ shtetëror e të tjerë, për krahim hetime më të thelluara në luftën kundër drogës, ku duhet që prokuroria të mos mbetet vetëm me goditjen e shpërndarësve të lëndëve narkotike, por të identifikojë dhe vendosë përpara përgjegjësisë penale grosistët, grupet që financojnë dhe organizojnë kultivimin e lëndëve narkotike, trafikimin e të tjerë. Marku mbështeti prokurorët për të identifikuar shkeljet e ligjit dhe regjistrimin e veprave penale, kryesisht në mënyrën e ushtrimit të pushtetit nga nënpunësit publik. Nëse ushtrimi i pushtetit është në interes publik, apo përdoret nga nënpunësi si një formë për të nxjerrë përfitime të palishme të çdo lloji. Nga klonimi kartave të kreditit, grupi hakerave InFraud ka përfituar $530 milion. Pjesë e këtij grupi ishte edhe 25 vjeçari nga Fieri Aldo Imeraj, i cili u arrestua të hënën. News24 ishte në lagjin e tij në Fier, ku fqinjët thonë se Aldo ishte një djalë i vetmuar që kalonte shumë kohë përpara kompjuterit, ndërsa familja e tij jetonte normalisht me një gjendje ekonomike mesatare. $530 milion mendohet se është dëmi që i kanë shkaktuar konsumatorëve. Grupi hakerave, të quajtur InFraud, i përbërë nga 36 persona. Pjesë e këtij grupi ishin edhe 3 shqiptar të Kosovës dhe 25 vjeçari shqiptar Aldo Ymeraj,
i cili u arrestua të hënën nga policia. Ky grup është krijuar në vitin 2010 nga një ukrainas 34 vjeçar që blinte e shiste karta krediti, llogari bankare të vjedhura dhe sigurime shoqërore. Sipas hetimeve, ky forum kishte 11.000 antar që kishin vënë në shënjestër 4.3 milion karta dhe llogari bankare në të gjithë botën. Antarët nuk ishin takuar me njëri tjetrin, por kishin njohje virtuale në forum. Operacioni u iniciua nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe u zhvillua në Shqipëri, në Francë, Britani, në Itali, Australi, Kosovë dhe Serbi, ku në total u arrestuan 13 persona. Nga hetimet rezultoi se 25 vjeçari nga Fieri ishte bërë pjesë e këtij forumi në vitin 2010. Ai prezantohej në forumin e organizatës si person që ofron të dhëna të komprometuara të llogarive të kartave të kreditit dhe të faqeve automatike online që përdoren për t'u ashqitur ato të dhëna antarëve të organizatës. Në Fier ku ai jetonte me nënën pas divorcit të prindërve, Aldo Ymera njihet si djalë i mbyllur dhe shumë i lidhur pas kompjuterit të tij. Jashtë kamerave fqinjët thonë se familja Ymera jeton normalisht me një gjendje ekonomike mesatare, ndërsa kishin vënë re se Aldo udhëtonte shpesh në Kosovë, në Itali dhe Gjermani. 25 vjeçari është i njohur për policinë shqiptare pasi edhe në 2013 është arrestuar gjatë goditjes së grupit Albania Hackers për vjedhjen e të dhënave të disa kompanive në vendin tonë. Përgjatë gjithë natës së djeshme në Elbasan kanë vijuar kontrollet nga policia rrugore dhe forcat e ndërhyrjes shpejtë. Aksioni bëhet me qëllim kapjen e personave në kërkim, atyre që qarkullojnë me armë zjarri, si edhe për parandalimin dhe goditjen e trafiqeve të paligjshme. Gjithashtu janë ushtruar kontrolle për të evidentuar edhe ndërshkuar drejtuesit e mjeteve nën efektin e alkoolit apo në gjendje të dehur. Në këtë kuadër janë marrë 12 masa administrative për mos vendosje të rripit të sigurimit, 8 për përdorim të celularit gjatë drejtimit të mjetit, ndërsa 6 mjete luksoze u blokuan për mos shlyerje të masave administrative. Gjithashtu nga aksioni janë shoqëruar në komisariat 5 persona pa dokumenta identifikimi. Shkatrohet një grup kriminal që shpërndante hashash pranë shkollave në Tiranë. Në pranga janë vënë 3 persona, Isuf Haka, 32 vjeç, Jurdian Kondili, 19 vjeç dhe Armando Durishti, 26. Pas arrestimit, policia ju gjeti dhe sekuestroi 68 doza kanabis. Nga hetimet ka rezultuar se Jurdian Kondili dhe Isuf Haka në bashkëpunim me njëri tjetrin shisnin drogën pranë shkollave 9 vjeçare dhe të mesme, duke përdorur banesën me qerat Armando Durishtit. Ata u kapën në flagrancë në rrugën Frederik Shiroka. Ndërkohë në pikën kufitare të Kakavijës u kapën 1.5 kg heroin. Personi arrestuar si poseduesi i saj është 37 vjeçari Elton Ferko nga Fieri. Lëndë narkotike ai e kishte fshehur pjesërisht në çantë dhe në trup, ndërsa në një operacion të policisë greke në Kostur u sekuestruan rreth 62 kg kanabis dhe një pistolet. Në pranga ra drejtuesi i mjetit, një 34 vjeçar shqiptar dhe pasagjerja greke. Një 4 vjeçar nga fshati Dragostun i Librazhdit dunohet në forma të ndryshme nga prindrit dhe xhaxhai i tij. Denoncimi për ngjarjen e rëndë është bërë në gazetën shqiptare nga një i afërm i të miturit, i cili ka qenë prezent në shumë raste dhe tregon se ndaj të miturit ushtrohet dhunë kafshërore. Në profilin e rrem në Facebook të xhaxhait, 29 vjeçar, Fati Librazhd, ai e ka varur nipin e tij të mitur në një pemë dhe shkruan: ata që bëjnë në faj, babloku i varë, dënim me varje. Në foto ka komente të shumta të cilët e dënojnë këtë veprim të rënd, por 29 vjeçari përgjigjet: e vara qenin se ma kishte sjell në maj të hundës. Të afërmit e të miturit që kanë denoncuar ngjarjen e rënd tregojnë se gabimet e 4 vjeçarit ndëshkohen në këtë mënyrë nga xhaxhai, i cili ndodhet në një gjendje të rënd psikologjike për shkak të divorcit. Për abuzimet e vazhdueshme ndaj fëmijës janë në dieni edhe banorët e tjerë të fshatit, megjithatë askush prej tyre, edhe as policia nuk ka ndërhyrë pas të qarave dhe britmave të vazhdueshme të miturit që kërkon ndihmë. Do të jemi tani si çdo javë me kolegët tanë të Zërit Amerikës në Shqip. Jemi me Kejda Kostrecin. Kejda, mirëmbrëma. Debati për reformën e imigracionit pritet të rihapet përsëri në Shtetet e Bashkuara. Cilat janë pritshmëritë duke pasur parasysh qëndrimet e republikanëve dhe demokratëve për këtë çështje?
Edvin, ende nuk ka një ide përfundimtare se si do të vazhdojnë negociatat për reformën, por ajo që dihet me siguri është që mbrojtja ligjore për të rinjt imigrant që janë sjellë në mënyrë të paligjshme në Shtetet e Bashkuara kur ishin fëmijë, skadon në 5 mars nëse Kongresi nuk vepron. Presidenti Donald Trump kërkoi sot përmes Twitterit anëtarëve të Kongresit që të gjejnë një zgjidhje duke thënë se po mbyllet dritarja e mundësive. Senati votoi dje që të fillojë një debat të gjerë për reformën e imigracionit, ndërsa dolën në pat ndasi të thella për synimin përfundimtar dhe përmbajtjen. Udhëheqësi i shumicës republikane në Senat Mitch McConnell u bëri thirrje demokratëve të bashkëpunojnë për një zgjidhje funksionale. Ai mbështeti propozimin e presidentit dhe një propozim të ngjashëm të republikanëve të Senatit, që përfshin aty përveç dakas dhe sigurisë në kufi, edhe eliminimin e llotarisë amerikane dhe reduktimin e emigracionit familjar. Por çdo propozim për emigracion do të ketë nevojë për mbështetjen e 3/5 të Senatit për t'u miratuar, ku republikanët kanë një shumicë tepër të ngushtë me vetëm një vend më shumë. Demokratët kanë lënë të kuptojë se plani republikan as që ja vlen të merret në konsiderat në formën që është paraqitur. Udhëheqësi i pakicës demokrate në Senat Chuck Schumer tha se për momentin është në favor të një ligji me rreze të ngushtë veprimi. Demokratët dhe disa republikanë kanë sugjeruar që të kufizohet paketa e migracionit vetëm tek daka dhe masat e sigurisë në kufi. Por edhe në formë të tillë nuk ka shumë gjasa të ketë sukses. Mundësia më e mirë është të paraqitet një variant i tretë kompromisi si rezultat i bashkëpunimit mes një grupi të moderuarish nga të dyja palët. Çdo projekt ligji miratuar në Senat duhet miratohet ndërkohë edhe nga dhoma e përfaqësuesve dhe të nënshkruhet nga presidenti që të arrijë të kthehet në ligj Edvin. Zyrtarët e lartë të shërbimeve të zbulimit raportuan sot në një komision të Senatit duke ngritur kambanën e alarmit për vazhdimsinë e ndërhyrjeve ruse në Shtetet e Bashkuara. Mund të na njohësh me paralajmërimet e tyre? Po zyrtarët më të lartë të zbulimit amerikan thanë se Rusia është e vendosur që të ndërhyjë në zgjedhjet e nëntorit për Kongresin që do të mbajnë këtë vit në Shtetet e Bashkuara. Dan Coats, drejtori i zbulimit kombëtar, i tha Komisionit të Senatit për zbulimin se Rusia i shes zgjedhjet e nëntorit si një objektiv të mundshëm për operacionet e saj të ndërhyrjes. Zgjedhjet në vendet e huaja janë një ngjarje kritike që ju ofron mundësi rusëve që të çojnë përpara interesat e tyre si në mënyrë të hapur, ashtu edhe prapas skenave, tha ai. Si minimum, Shtetet e Bashkuara ose më saktë shërbimet e zbulimit parashikojnë që Rusia të vazhdojë propagandën, media sociale, përdorimin e media sociale, profile të rrem, persona që kanë simpati për të si dhe mjete të tjera ndikimi në përpjekje për të nxitur përçarje sociale dhe politike në Shtetet e Bashkuara. Operacionet e ndikimit përmes media sociale do të vazhdojnë të mbeten një kërcënim i konsiderueshëm për interesat amerikane, tha zoti Coats. Mike Rogers, drejtori i Agjencisë Kombëtare të Sigurisë, tha se vendosmëria e Rusisë për të ndërhyrë në institucione demokratike amerikane nuk do të ndryshojë dhe as do të ndalet. Zyrtarët e zbulimit amerikan që po raportonin para ligjvënësve për rreziqet ndërkombëtare që i kanosen Shteteve të Bashkuara, thanë se ata ishin në një mendje me një vlerësim të komunitetit të zbulimit se Rusia ishte përpjekur të ndikonte në zgjedhjet e vitit 2016 në favor të presidentit të tanishëm Donald Trump. Edvin. Kejda faleminderit, ishim me Kejda Kostrecin nga Zëra e Amerikës në Shqip. Shirat e mbrëmjes kanë rikthyer problemet në familjet e përmbytura nga balta. Në Pallatin 8 në lagjen Kodra e Shtufit në Gjirokastër, banesa në katin e parë është përmbytur nga ujërat e shumta që rrjedhin nga shpati i Kodrës. Lidhemi me gazetaren Brikena Metaj për të mësuar më tepër. Brikena, përshëndetje. Përshëndetje, Nisita. Në çfarë situate ndodhet ky pallat? Në fakt, vetëm pak ditë më parë, në mbledhjen e fundit që u bë në prefekturën e Gjirokastrës, u njoftua se banorët mund të riktheheshin në banesat e tyre, për shkak se studimi i fundit gjeologjik kishte konfirmuar që pallati nuk rrezikohej. Dhe në fakt, kështu ka ndodhur. Banorët janë rikthyer në shtëpi, ndërkohë që kanë mbetur pa kthyer vetëm banesat e 3 kateve të para, të cilat tashmë i kanë banesat e tyre të pabanueshme dhe janë shpallur si të tilla, por banorët e katit të parë të këtij pallati duket se
vazhdojnë ende që të qëndrojnë në shtëpitë e tyre, ndonse jo të gjithë, vetëm një pjesë e tyre, për shkak se plaçkat që ata kanë patur vazhdojnë që të jenë ende aty dhe shtëpia e tyre në fakt për shkak përveç dëmtimit të gjitha plaçkave që ka patur, duket se vetëm këtë më falni. Pra, që ta nis pak më qartë. Në katin e dytë kemi balkën të hyrë brenda në të dyja banesë, në të dyja dhomat, në sallon dhe në dhomën e gjumit. Ndërkohë që kati i parë ka patur balkë vetëm në balkonin e banesës, ndërsa brenda shtëpia nuk ka pësuar dëmtime. Dhe kjo ka qenë ndoshta arsyeja që i ka shtyrë banorët që të rikthehen her pas here në shtëpi, dhe ata kishin vendosur që gjatë këtyre ditëve që nuk ka patur rreshje shiu, të qëndronin aty. Ndërkohë që ditën e sotme, rreshjet e shumta të shiut kanë bërë që uji të rrjedhë nga shpati i kodrës dhe duke qenë se balkoni është totalisht i përmbytur nga balta, gjithë uji që rrjedh ujat e sipër dhe ato nën toksor, tashmë kanë dalë në sipërfaqe dhe kanë përmbytur banesën. Duke e bërë ato të pabanueshme krejtësisht dhe siç shprehen edhe vetë banorët se gjatë gjithë ditës së sotme kanë luftuar me ujin për ta larguar nga banesa, ndërkohë që kjo është pothuajse e pamundur, pasi uji vazhdon që të hyjë në vazhdimsi brenda në banesë. Ata ankohen se nuk kanë marrë asnjë ndihmë nga bashkia, vazhdojnë që të qëndrojnë tek të afërmit e tyre të strehohen tek ata, ndërkohë që nuk shohin ndonjë ndihmë konkrete. Por duket se po pritet që të përfundojë një studim i bashkisë së Gjirokastrës për gjendjen e kodrës, në mënyrë që më pas të fillojnë edhe punimet për largimin e baltës, ndërkohë që ka patur disa tentativa me skrep për të larguar baltën, por fakti që pjesa e sipërme e rrugës është shkatruar totalisht, bën disi të vështirë qëndrimin e mjeteve të rënda, pikërisht se toka është e paqëndrueshme dhe kërkon një tonazh të caktuar të mjeteve të cilat mund të punojnë për largimin e baltës. Megjithatë, me sy të lirë dhe nga ajo çka duket në fakt edhe gjatë gjithë këtyre ditëve dhe nga ajo çka referojnë edhe vetë banorët, duket se situata ka mbetur e pa ndryshuar për gjatë këtyre ditëve. Nuk është se ka punime konkrete dhe të dukshme në këtë pallat për largimin e masivit të madh të dhellut që ka pushtuar 3 katet e para të këtij pallati. Dhe kjo është edhe arsyeja që situata vjen të përkeqësohet dhe të mbetet në gjendje alarmante, nëse mund ta quajmë kështu, për 3 banesat e pallatit 8 katësh në lagjen Kodra e Shtupit, ndërkohë që banorët e tjerë janë rikthyer në banesat e tyre. Brigena Metaj, faleminderit për informacionin që përcolle, asnjë ndihmë konkrete pra për këta banor, pritet që të ketë diçka, të ketë një reagim, kjo është gjendja e tyre për momentin. Edhe në qarkun e Elbasanit gjatë orëve të mbrëmjes situata është përkeqësuar nga rreshjet, dale nga shtrati i projt Treganit ka përmbytur 10 hektar tokë, ndërsa po rrezikojnë edhe banesat, po kështu prurjet e shumta të projt Zaranikës kanë shkatruar argjinaturën duke dëmtuar një banesë. Ndërkohë që në qytetin e Librazhdit janë shtuar edhe rreshjet e dëborës. Lidhemi me gazetarin Fatmir Popja për detaje. Popja, përshëndetje, cilat janë dëmet deri tani në Elbasan? Përshëndetje e Elbasanit. Sikur se sot mund të keq ka krijuar situatë problematike në disa zona të qarkut të Elbasanit, pasi rreshjet e detura të qendrës së dëborës vazhdojnë prej disa orësh duke përfshirë gjithë territorin e këtij qarku, po situatë më problematike sipas emergjencave civile paraqitet në zonat malore dhe kryesisht në rrethin e Librazhdit, ku rreshjet e dëborës janë më të shumta. Kështu, segmenti rrugor i rrugës kombëtare që lidh Prinsin me Qaftanën, që mesdita ka qenë ndër më problematike, pasi rreshjet e shumta të dëborës kanë shkaktuar edhe bllokim të rrugës për një kohë gjatë, pasi shumica e përdoruesve të rrugës, kryesisht drejtuesit e automjeteve, nuk kanë qenë pajisur mes zinxhir dhe si rezultat i kësaj është shkaktuar kaos në rrugë, duke krijuar një situatë mjaft problematike për sa i takon qarkullimit të automjeteve dhe është bërë ndërhyrje e policisë rrugore për disiplinimin e qarkullimit dhe për evitimin e aksidenteve në raste të tilla kur situata bëhet mjaft problematike, pasi rreshjet e shumta të dëborës, por edhe prejësia e saj favorizojnë aksidentet. Në Bashkinë e Librazhdit bëhet e ditur se segmenti rrugor që lidh qytetin e Librazhdit me atë të Bulqizës në zonën nga shkalla e Lonikut për në Steblev ka qenë mjaft problematike pasi prejësia e dëborës në gjyqinë administrative të Steblevës që në mesdita ka qenë 50 cm dhe rreth 2 kilometra të kësaj rruge kanë qenë të paqarkullueshme edhe pse është punuar për hapjen e saj.
Ndërkaq në orët e mbrëmjes situata është përkeqësuar edhe më tepër, pasi intensiteti i rreshjeve ka qenë mjaft i madh, ora ka zbardhur edhe qytetin e Librazit dhe rruga kombëtare nga Librazit deri në Prinjas ka qenë akoma më vështirë për të qarkulluar, pasi shumica e përdoruesve të saj drejtues të automjeteve nuk kanë qenë pajisur me zinxhir dhe policia nuk ka lejuar qarkullimin e automjeteve që nuk kanë patur zinxhire. Ndërkaq nga emergjencat civile është bërë ditur se si rezultat i vështrimit të rrethave malore ka pasur probleme, por situata më problematike ka qenë si rezultat i daljes së shtratit për Tregënit janë përmbytur 30 hektarë në Jagodinë, duke u rrezikuar në përmbytje edhe disa tonesa. Ndërkaq që edhe për shkak të kryerit shumë të zdarnikës, është shkatruar pjesë e vogël e arkinaturës dhe është përmbytur një banesë në Elbasan. Këto janë disa nga zonat paraprakët për së takon situatës krijuar nga rreshtet e të borës dhe rreshtet e shiut, të cilat vazhdojnë të jenë në intensitet lartë në qarkun e Elbasanit. Fatmir, të falenderoj, ishim në linjë telefonike me Fatmir Popën. Faleminderit për ju. Dy gratë e Partisë Demokratike në Berat që kishin radhën në listën e kandidatëve për të marrë mandatin Eduard Halimit kanë dhënë dorëheqjen duke i hapur rrugën drejt parlamentit Astrid Veliajt. Ky fundit tha për News24 se vendimi i tyre nuk është ndikuar as prej tij dhe as nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Dorëhiqjen nga kandidimi i dy gratë e Partisë Demokratike në Berat duke i hapur rrugë kalimit të mandatit të Eduard Halimit tek biznesmeni Astrid Veliaj. News24 ka siguruar dorëheqjet e dorëzuara në KQZ të Juvina Janit dhe Monika Qoses, ku thuhet se ky akt ndërmerret me vullnet të lirë. Duke qenë se PD nuk kishte respektuar kuotat gjinore në këtë qark, mandati Halimit duhet i kalonte një gruaje dhe radha ishte psikologes Juvina Jani, e gjashta në listë. Por ajo deklaroi se nuk pranonte mandatin për arsye familjare, kështu që një grua tjetër do ta zëvendësonte. Por edhe laborantja Monika Qose ka hequr dorë duke i hapur Astrid Veliajt rrugën drejt parlamentit. Ky i fundit tha në një lidhje telefonike në News24 se vendimi i grave për të dorëhequr është një vendim personal i tyre. Veliaj hodhi poshtë dërat se dy gratë janë ndikuar nga kryetari i PD-s Lulzim Basha për të dhënë dorëheqjen me qëllim futjen e tij në kuvend. Personalisht nuk ka kam kërkuar askujt dhe asnjëherë s'ka për të bërë oferta të tilla, por mendoj që nuk ka shtyrja dhe Bashës për një gjë të tillë, po mendoj që ka qenë vendimi personal i atyre grave, duke parë peshën specifike të hierarkisë të listës që është me Alimin dhe me mua mbrapa. Mendoj që kanë ndikuar peshën specifike të hierarkisë listës. Veliaj u shpreh se ashtu si më parë, edhe në këtë mandat do të kontribuoj për Beratin si deputet i Partisë Demokratike. Kam dhënë dhe kontributin tim me zhvillimin e vendit, duke ndërtuar institucione serioze për arsimimin e të rinjve shqiptar, të cilët do bëj akoma dhe në vazhdim. Sigurisht që do të kemi një deputet racional në qëndrimet e mia ndaj zhvillimit të vendit dhe politikave zhvilluese brenda Partisë Demokratike dhe jashtë. Astrid Veliaj do të zëvendësojë në kuvend Eduard Halimin, juristin që dorëzoi mandatin për t'u rikthyer profesionit të tij të vjetër, avokatisë. Qeveria nuk të riqet nga projekti për teatrin e ri kombëtar. Në reagimin e parë mes debateve për zhvendosjen e tij, kryeministri Rama thotë se ky është një debat i vjetër e i lodhshëm, duke shtuar se qeveria e tij ka bërë për artin dhe sportin më shumë se gjithë qeveritë në 25 vite. Ndërkohë, Ministria e Kulturës pohoi se artistët do vazhdojnë të performojnë në sallën e teatrit kombëtar, si dhe te qendra Turbina, deri në ndërtimin nga e para të teatrit të ri. Pavarësisht reagimeve dhe debateve, qeveria është e vendosur të bëjë një teatër të ri kombëtar. Qëndrimi është shprehur nga kryeministri Rama në përgjigjen për një prej komentuesve në Facebook, i cili e pyeste nëse Rama kishte dëgjuar Robert Ndrenikën apo Bujara Siriun dhe i kujtonte besimin që i kanë dhënë qytetarët përmes votës. E dëgjove Robert Ndrenikën e do, po Bujara Siriun. Folën nga plasja e shpirtit. Kështu jemi pothuaj të gjithë, edhe pse të japim votën që të mos fitoj më ai qoftë largu. Me një gjuhë të vrasht, kreu i qeverisë ka pohuar se nuk i ka dëgjuar artistët për një debat, që i duket i vjetër dhe i stërloshëm, dhe që nuk do të ndikojë as pak në projektet e qeverisë në fushën e artit. Jo, Andi, nuk i kam dëgjuar dhe nuk di çfarë plasje kanë, por di që debati për të mbrojtur godinën e rënuar të teatrit është një debat i stërvjetër, i stërlodhur dhe pa asnjë vlerë e asnjë kuptim sot.
Sa ka bërë qeveria ime për teatrot, muzeet, stadiumet në vetëm 4 vjet, nuk i kanë bërë të gjitha qeverit bashkë në 25 vjet. Nuk mjaftojnë, as pak, por ama leksione të asnjë lloji s'na jep dot askush, dhe në këto 4 vjet do bëjmë ende më shumë. Përfshirë edhe teatrin e ri kombëtar, duan s'duan ata që s'din çfarë duan. Vetë Ministra e Kulturës Mirela Kumbaro sqaroi se teatri kombëtar do të vazhdoj funksionimin e tij deri në momentin që të jetë gati projekti për ndërtimin e një godine të re në kushtet e amortizimit të asaj ekzistuese. Sipas saj, artistët do të kenë në dispozicion edhe salla që ofron qendra turbinat. Nuk ka asnjë projekt ekzistues për rindërtimin e teatrit kombëtar. Kemi vendimin dhe bindjen që do të ndërtojmë aty ku është sot në atë truall teatri ekzistues, një teatr tjetër të ri, siç duhet me të gjithë parametrat të një teatri kombëtar siç e meritojnë historia e teatrit, por edhe ardhmja e teatrit. Të gjitha raportet teknike flasin për një amortizim të teskajshëm të asaj godine, e cila nuk justifikon më investime për të restauruar atë godinë, sepse do kishte një kosto shumë më të lartë se sa vlen për të ndërtuar një teatr të ri nga e para. Ajo sallë, ajo godinë do të vazhdojë të jetë në administrim të teatrit kombëtar dhe të cilës i shtohet dhe një mjedis tjetër i ri që është turbina. Ministra Kumbaro përsëriti ftesën për takim me sindikatën e artistëve ditën e mërkurë në ministri, për t'i dëgjuar nga afër të gjitha shqetësimet e tyre në lidhje me fatin e teatrit kombëtar apo ndryshimet në projekt ligjin për artin dhe kulturën, i cili tashmë ka startuar fazën e diskutimeve në tryeza. Ministra Kumbaro i bëri këto deklarata gjatë takimit me komunitetin musliman, ku nënshkrua marrëveshje për restaurimin e disa xhamive. Përfaqësues të artistëve kanë takuar avokatën e popullit për diskutuar shqetësimet e tyre mbi teatrin, ndërkaq njoftuan se ministren e kulturës do ta takojnë vetëm në teatr. Ministre e Kulturës Mirela Kumbaro do të presë artistët këtë të mërkurë në ambientet e ministrisë për të diskutuar mbi shqetësimet që kanë mbi teatrin, por përgjigjja e tyre është. Ministrën e Kulturës e presim nesër në teatrin, sallën e teatrit kombëtar, në ora 4, ja kemi bërë me dije. Të gjithë do jemi aty, sigurisht do të jetë përfaqësia e zgjedhur, e cila do të bëjë dialog me ministrin në prezencë të komunitetit, artistëve dhe të media. I vetmi kusht që kemi është bëhet në sallën e teatrit kombëtar. Patjetër që e presim atje ministrin nesër në ora 4. Nëse salla do jetë e hapur, nëse s'do jetë do ta presim prapë në hall. Artistët, të përfaqësuar nga Altin Basha, Kastriot Çipi dhe Genc Fuga, shprehen shqetësimin e tyre lidhur me projekt ligjin dhe zhvendosjen e aktorëve tek teatri i ri Turbina. Në një takim i cili zgjati më shumë se 2 orë, përballë avokatës së popullit, Erinda Ballanca. Kjo e fundit u shpreh se nuk shikon shkelje ligjore në ndryshimin e projekt ligjit, edhe pse i mirëkupton artistët lidhur me shqetësimet e tyre. Kjo është faza e konsultimit dhe Ballanca tha se zëri i artistëve do të dëgjohet edhe në fazat e tjera. Ndërkaq, rezultatet e bashkëpunimit të artistëve me avokatën e popullit do të shihen në të ardhmen. Avokati e popullit pati vullnetin na dëgjonte. Takimi unë mendoj që ishte shumë konstruktiv. Avokati e popullit duhet kuptohet nuk është as ministri i kulturës as kryeministër, nuk merr dot vendime për ne, nuk është as gjykati të bëjë gjyqin. Po ka të drejtën që të mbrojë qytetarët në një sferë të caktuar që është ajo e respektimit të lirive dhe drejtave të njeriu. Unë them që ka qenë vetëm etapa e parë e një bashkëpunimi që do të vazhdojë. E gjitha përmblidhet në një mosdëgjim në keq përkthim dhe keq interpretim. Avokatja e popullit u sugjeroi artistëve që të paraqisin idetë e tyre, edhe pse jo domosdoshmërisht duhet të pranohen. Po ç'është turbina, si janë mjediset e saj dhe a janë përshtatshme për shfaqje teatrale, sa funksionale është për artistët dhe spektatorët. News24 ishte brenda mjediseve të turbinës dhe ju sjell pamjen e saj. Pagzuar me emrin Turbina, ky do të jetë teatri i ri, ku do të zhvendosen përkohësisht artistët e teatrit kombëtar, për të cilin po diskutohet shumë këto ditë. Aktorët e regjisorët kanë deklaruar se në këtë godinë nuk mund të vihen shfaqje për shkak të mungesës së kushteve teknike. Përpos këtij pretendimi, shtojnë se këtij teatri mungojnë dhomat e zhveshjes, dushet dhe akustika e nevojshme për shfaqjet e tyre. Kamera e News24 hyri brenda teatrit Turbina, punimet për të cilin janë drejt fundit. Skena e teatrit kombëtar është afërsisht 310 metra katror, ndërsa skena e turbinës duket më e vogël. Turbina mundëson 2 salla. Salla e madhe ka rreth 400 vende, ndërkohë që në teatrin kombëtar mund të shohin një shfaqje 500 spektator, përfshirë edhe lozhat.
Kjo hapësirë është vetëm një nga dhomat e grimit, e cila ka përfunduar dhe po punohet edhe për disa të tjera. Teatri i ri do të jeti pajisur me 2 tualete, brenda të cilëve ka edhe dushe. Shumë shpejt, kjo godin do të jetë funksionale, pasi pjesa më e madhe e ndërtimeve është bërë. Pritet të vendosen ulset dhe të bëhen punimet e fundit. Lëvizja Socialiste për Integrim i cilëson të drejta kërkesat e aktorëve për teatrin kombëtar. Në emër të LSI-s, Petrit Vasili dënoi atë që e cilësoi si terror të qeverisë ndaj artistëve. Lidhur me vonesën e pagave të pedagogëve, Vasili tha se kjo situatë ishte treguesi dështimit të ligjit të arsimit të lartë. Lëvizja Socialiste për Integrim mbështet kërkesat e aktorëve që kundërshtojnë zhvendosjen në teatrin kombëtar, ndërsa akuzon kryeministrin se po ushtron terror ndaj tyre. Në përfundim të mbledhjes së grupit të LSI-s, Petrit Vasili tha se Tirana meriton një ndërtesë të denjë për teatrin kombëtar. Ne mbështesim plotësisht gjithçka që artistët kërkojnë. Dhe kërkojmë që të ketë një projekt dinjitoz për një teatr kombëtar, për një ndërtesë dinjitoze, për një infrastrukturë dinjitoze që ky art të shpaloset, pasi qeveria e kryeministrit kërkon të zëvendësoj skenën dhe veprat e pavdekshme të letësisë botërore të interpretuara nga këta njerëz të mrekullueshëm, nga këta artistë të shkëlqyer me erë të vënë e tij. Pra ai është as më shumë dhe as më pak një korife i Saddam Huseinit të djeshëm, i cili kërkon që njerëzit të dëgjojnë vetëm mashtrimin dhe dezinformimin e tij. Një tjetër çështje në vëmendjen e LSI-s ishte dhe vonesa e pagave të pedagogëve, që sipas Vasilit është treguesi i dështimit të ligjit të arsimit të lartë. Nuk është dhe çështje vetëm e një akti ligjor, i cili sot e kësaj dite nuk është prodhuar nga kjo qeveri totalisht e paaft, por njëkohësisht dhe prova që kjo reform, ky ligj i arsimit të lartë ka rënë dhe impejimi madhor i të gjithëve, nëse do kishte një majorancë që do të ishte përgjegjshme një sekond të vetme, e do t'i dhimbte vendi, duhet të riuleshim për të ribërë nga themeli një reformë të arsimit lartë e cila tashmë ka rënë. Vasili theksoi nevojën e zhbllokimit të nismës së LSI-s, që të gjitha koncesionet të miratohen nga parlamenti, duke rritur kontrollueshmërinë ndaj qeverisë. Sipas Vasilit, koncesionet po rrënojnë ekonominë. Ndaj ne ripërsërisim që bllokimi i ligjit dhe i nismës tonë për koncesionet, e cila do të ishte pjesë dhe një debati publik të gjerë parlamentar, bëhet me qëllim për të vazhduar rrugën e zezë të rëndimit të Shqipërisë me koncesione të mëtejshme. Pavarësisht zgjidhjes së ngërçit të pagave, pedagogët shprehen se nuk do të pranojnë që autonomia financiare e universiteteve të rëndojë në xhepat e studentëve. Pati edhe nga ata që refuzuan të tërhiqnin pagën, duke kërkuar që qeveria të mbulojë 100% të pagave të pedagogëve. Edhe pse pagat e vonuara të janarit kaluan në llogaritë e pedagogëve prej ditës së hënë, pati mes tyre që refuzuan ta tërhiqnin. E refuzoj këtë pagë nëse ajo më vjen nga tarifat e studentëve dhe do jem konsekuent i kësaj ashtu si dhe gjithë kolegët e tjerë. Vonesa e pagave ishte pika e fundit që derdhi gotën, kështu shprehen pedagogët e Universitetit të Tiranës për situatën e krijuar në universitetet publike. Sipas pedagogës Durata Shehri, pretendimi i Ministrisë së Arsimit se ligji i ri i arsimit të lartë do të rrisë autonominë financiare të universitetit, do të thotë rritje e tarifave të studentëve. Ndërsa për pedagogën Romeo Hanxhari, qeveria duhet të mbulojë 100% të pagave të pedagogëve. Qeveria duhet të marrë përsipër që të mbuloj plotësisht 12 pagat e pedagogëve, duke mos ta lënë të varur dhe pse jo edhe në konflikt të pakuptimit me studentët tanë, duke qenë se na detyron që ne të përdorim të ardhurat e brendshme për tarifat e studentëve tanë për të mbuluar pagat tona. Përndryshe, universiteti duhet të mbyllej 3 muaj. Shteti rrudh gjithnjë më shumë financimin edhe të pagave, dhe për të mbuluar pagat, universitetet janë detyruara të rrisin tarifat. Në fund fare, në fundore, thënë shkoqur dhe troç, rritja e autonomisë financiare do të thotë rritja tarifave të studentëve. Në lidhje me aktet nënligjore të pamiratuara ende, për të cilat Ministria e Arsimit ka njoftuar se do të miratohen së shpejti, pedagogët shprehen se vijojnë të mbeten skeptik. Kanë kaluar 2 vjet e 3 muaj, pra 27 muaj, pjesëtim për 9-3 fishi i kohës, së parashikuar nga ligji, dhe ne ende presim
akte nënligjore për çështje nga më të ndryshme të funksionimit të përditshëm të universitetit. Fakti që aktet nënligjore gjithmonë thuhet që do të dalin së shpejti, mua më bën shpresë pakët që këto akte nënligjore do të dalin. Mendoj, uroj të mos jetë e vërtet që në fakt nuk kanë dalë për fakt se ligji është i pazbatueshëm. Pra i kanë dalë probleme rrugës me ligjin, prandaj është e pamundur që të shfaqen aktet nënligjore. Pas takimit që zhvilluan dje, Forumi i Pedagogëve për Lirinë Akademike dhe Autonominë Universitare kanë mandatuar një përfaqësi prej 15 pedagogësh nga fakultetet të ndryshme të Universitetit të Tiranës për të parashtruar kërkesat e tyre në Ministrinë e Arsimit dhe Kryeministri. Nëse këto kërkesa të renditura në deklaratën e përbashkët nuk do të merren parasysh ose në rast se do të refuzohen për negocim, pedagogët kanë njoftuar se mund bojkotojnë edhe mësimin. Mediat greke vazhdojnë të shkruajnë se pakti Shqipëri-Greqi tashmë është kështaritur dhe Greqia është dorëzuar në shumë çështje të rëndësishme. Flitet për abrogimin e ligjit të luftës, tekstet shkollore, njohjen e patentave, ndërsa ende i paqartë është përcaktimi i zonave Joni 1 dhe 2, ku Greqia ka filluar kërkimin për hidrokarbure. Marrëveshja e re Greqi-Shqipëri është gati, pavarësisht qëndrimit tepër diskret të dy ministrive të jashtme. Kështu vazhdojnë të shkruajnë mediat greke, me burim vorja.gr, sajti më i madh në Greqinë Veriore me frymë nacionaliste, sipas të cilit Greqia është dorëzuar dhe ka rënë dakord të tërhiqet nga pretendimet për protokollin e Korfuzit. Së shpejti do të abrogohet në formën e kërkuar nga Tirana zyrtare ligji i luftës i vitit 1940, abrogimi i të cilit do të lejojë shqiptarët të kërkojnë pronat e tyre në Greqi. Artikulli thekson se ministri shqiptar Ditmir Bushati ka përmendur rreth 1800 raste shqiptarësh që kanë humbur pasuri në vitin 40, jo çam, pasi për këtë të fundit niqet një tjetër formulë diskutimi. Sa i përket marrëveshjes dretare, Greqia do të shtrihet në 12 milje, duke përcaktuar vijën e mesme që e favorizon përkundrejt Turqisë. Mbetet për tu parë se si do të jetë përcaktimi i zonave Joni 1 dhe Joni 2, ku qeveria greke ka thirrur tashmë kompani të huaja për kërkim hidrokarburesh. Gjithashtu është rënë dakord njohja e patentave të makinave, rishqyrtimi i teksteve shkollore që përdoren në Shqipëri, si dhe furnizimi minoritetit me libra të posaçëm nga Athina. Shumë shpejt do të publikohen detajet të marrëveshjes për të cilat hezitohet ende, pasi sipas këtyre mediave pritet të ketë reagime të ashpra, paralelisht me ato për Maqedoninë. Biznesmeni vlonjate Edi Alikaj nuk ka asnjë ide për personat që urdhruan djegjen e makinës së tij një ditë më parë. Në një intervistë për News24, Alikaj tha se i ofron autorit 10 fishën e parave që i kanë dhënë porositësit për t'i treguar emrat dhe arsyet e këtij akti. Një ditë pas djegjes së makinës së tij, biznesmeni vlonjate Edi Alikaj nuk ka asnjë ide apo dyshim për autorët e ngjarjes. Në një intervistë për News24, Alia i tha se nuk ka marrë kërcënime dhe nuk ka patur konflikte me askënd. U duk ishte qartë që ishte qëllimshme, por ta dëshmitar kishin parë dhe personin që i kishte vënë zjarin që po largoj me shpejtësi, me një kapuç në kokë edhe me bicikletë. Për sa i përket faktit përse, nuk më vete mendja te asnjë person, nuk dyshoj te asnjë person se konflikte personale nuk kam. Alikaj përjashton mundësinë që ngjarja të ketë lidhje me konfliktin e 2016-s me punojësit e parkingut privat për të cilin gjykata ka folur. Nuk ka lënë në shenjakmarrje midis palëve apo çështjeve. Gjykata foli, edhe unë isha në të drejtën time, mbrojta makinën time, mbrojta veten pasaj në fundit. Mendoj për aktivitetin tim në rrjetet sociale ku kemi ngritur probleme apo kritika në drejtime të ndryshme ndaj të qeverisë, ndaj të parlamentarëve. Vendosmëria dhe kurioziteti për të zbuluar porositësin e ka shtyr biznesmenin vlonjat që të vendosë edhe një shpërblim për personin që dogji makinën në mënyrë që ai të tregojë gjithçka. Fakti që pak a shumë imagjinojmë që personi që e ka bërë ka qenë i paguar, të themi, ai i shtytur nga të tretë, na shtyn që të shkojmë deri në fund për ta gjetur kush është personi që ka paguar, ka urdhëruar, ka shtytur të fukara, të themi, që për 2 lek e ka bërë. Edhe 10 fishin e kam thënë edhe ja kam taksur do i vend, vetëm të na thot kush ka qenë nismëtari.
Makinat i Benz e biznesmenit Edi Alikaj u përfshin nga flakët mëngjesin e së hënës në lagjen Hajro Çakri në Vlorë. Kamerat e sigurisë kanë filmuar momentin kur autori i maskuar largohet nga vendi i ngjarjes me biçikletë. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka dhënë edhe një herë theksin tek projektet e partneritetit publik-privat dhe kujdesin që duhet të tregojnë qeveria në lidhje me zbatimin dhe monitorimin e tyre. Në një takim me Ministrin e Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmetaj, zëvendës drejtori ekzekutiv i FMN-s shpreu gatishmërinë për dhënien e konsulencës ndaj qeverisë shqiptare. Zyrtari i lartë i FMN-s u prit edhe nga guvernatori Gent Seiko. FMN ofron asistencë për qeverinë në programet e investimeve të partneritetit publik-privat. Zëvendës drejtori ekzekutivi i FMN-s zhvilloi 2 takime, një me Ministrin e Financave Arben Ahmetaj dhe me guvernatorin e Bankës së Shqipërisë Gent Seikon. Zyrtari i lartë i FMN-s tha se programi i qeverisë me fondin ka qenë i suksesshëm, por nxiti që vendi të vijojë reformat. Kapacitetet implementuese janë shumë të rëndësishme për partneritetin publik-privat dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar është i gatshëm të punojë me qeverinë shqiptare në mbështetjen e angazhimit të sektorit privat dhe kontrollin e riskjeve potenciale. Ndërsa Ministri i Financave Arben Ahmetaj tha se qeveria do të vijojë reformat. Ne kemi nisur një reformë të re në sektorin e ujit, ndërsa po vazhdojmë të thellojmë reformën në klimën e biznesit. Tashmë me deregulimin dhe digitalizimin e shërbimeve për sipërmarrjen dhe qytetarët, duke ju kursyer atyre kohë dhe para. Zyrtari i lartë i FMN-s u takua dhe me guvernatorin Gent Seiko. Guvernatori Seiko prezantoi paketën e deeuroizimit si një iniciativë me mjaft të rëndësi, e cila nëpërmjet masave konkrete për rritjen e përdorimit të monedhës kombëtare do të mundësojë rritjen e efektivitetit të politikës monetare dhe forcimin e stabilitetit financiar në vend. Ndërsa zyrtari i FMN-s u shpreh se Shqipëria po bën përparim në drejtim të konvergjencës, megjithatë shtoi ai, duke qenë se ekonomia globale po rritet me ritme pozitive, është koha e duhur për Shqipërinë të vazhdojë të ndërmarrë reforma të mëtejshme. Përpara anëtarëve të Këshillit të Investimeve, Ministri i Financave Arben Ahmetaj tha se reforma e deregulimit ose e quajtur ndryshe lehtësimi i procedurave për qytetarët do të vazhdojë në tatime dhe dogana. Ahmetaj tha se shumë shpejt do të hiqen në tatime 10 leje dhe licenca për të shmangur burokracitë. Eliminimi i burokracive si hap i rëndësishëm për uljen e korrupsionit është në fokus të reformës së deregulimit e nisur prej disa muajsh nga qeveria. Në Këshillin e Investimeve, Ministri i Financave Arben Ahmetaj tha se shumë shpejt qytetarëve do të krijohen procedura të tjera lehtësuese në drejtorinë e tatimeve dhe doganave. Kemi gati për të hequr 10 leje, për të thjeshtësuar një mori autorizimesh. Për sa i përket drejtorisë së përgjithshme të tatimeve, janë sot kaluar online gati 13 autorizime, të cilat përsëriteshin në vit gati 600.000 herë. Për sa i përket asaj që kemi bërë në drejtorinë e përgjithshme të doganave, në dogana është krijuar njësia qendrore e vlerësimit të deklaratave doganore, kryesisht apo në momentin e parë të importit. Përpara anëtarëve të Këshillit të Investimeve, Ministri Ahmetaj tha se viti që lan pas u mbyll me një performancë shumë të mirë fiskale. Faktet, shifrat janë domethënëse. Rritja ekonomike po shkon në 4%, pra 2017 mendohet të jetë mbyllur 3.8, 3.9%. Punësimi pati një përmirësim të ndjeshëm, pjesëmarrja e forcave në punë ka shkuar në rreth 68%, papunësia është ulur në 13.6%. Qeveria po kërkon të motivoj fermerët përmes një skeme mbështetëse që nis me subvencionimin e procesit të matrikullimit dhe certifikimit të baktive. Për të sqaruar skemën e re mbështetëse për fermerët, kryeministri Edi Rama ka zbritur në terren, ku ka zgjedhur një fermë në qytetin e Durrësit. Ne kemi qenë fitues i grandeve, pjesë e grandeve të AZBR-s në 2015, vetëm për pjesën e ndërtimit të kapanonet. Si puna jonë dhe të gjithë fermerët e tjerë duhet që të mos t'i shpëtojnë edhe matrikullimi, po ndërkohë edhe regjistri i fermës,
që të rakordojnë gjatë gjithë kohës me drejtorinë e bujqësisë. Në materialin video të shpërndar për mediat nga zyra e kryeministrit, ky i fundit shpreu bindjen për suksesin e skemës që ka nisur të aplikohet në bujqësi dhe veterinari. Besoj që ndryshimi i skemës nga skemë detyruese edhe demotivuese për të paguar ti për çdo kret lindur në skemën që shteti paguan ty, pra për çdo lindje sipas kategorive ka i pagesë, do bëj që matrikullimi të jetë jo vetëm pasojë e motivimit, por edhe të jetë një garanci për të gjitha ato që ne duam pastaj të krijojmë deri në fund me regjistra, me ndjekje të gjithë statistikave, me kontrollin e plot, me vaksinime, me të gjitha. Me siguri do jetë stimul që të tjerë të përfshihen dhe të merren me blegtori më shumë. Në plotësim të kryeministrit, ministri i bujqësisë Niko Peleshi tregoi punën e nisur për transformimin e pikave të grumbullimit në përputhje me standardet e sigurisë. Kemi vendosur pagesë direkte në lindje, edhe për të imtat edhe për gjedhët, japim 5.000 lekë për të imtat dhe 20.000 lekë për gjedhët. Ne japim rreth 25 milion lekë për një pikë grumbullimi, ndërkohë japim mbështetje për të pajisur gjithë fermerët me enët e mbledhjes qumshit dhe transportimit qumshit, pra kova certifikuar nga Bashkimi Evropian për ushqim, sepse nga aty fillon ndotja mikrobike. Edhe transporti nga ferma deri te përpunimi, fabrika e përpunimit, nuk do të lejohet më të kryhet me cisterna plastike, por do duhet bëhet vetëm me cisterna inox.